Aktoria shqiptare. 100.000 euro nuk më duket ndonjë shifër për të çmendur. Janë shumë pak. Një makinë mund të blesh. Aktoria e njohur Olta ka shprehur më shumë se një herë se do të jetë fituese Big Brother VIP 2, por arsyeja nuk qenë ka as pak çmimi i madh. Në një diskutim me Ronaldo Sharkën, Olta u shpreh se për standardet e saj të jetesës, 100.000 euro janë asgjë. 100.000 euro nuk më duket ndonjë shifër për të çmendur. Ti nuk merr kurrë 100.000 euro, ka taksa. Edhe 85.000 euro nuk më duken shumë. Aq një makinë mund të blesh. Kjo nuk ka lidhje me fitoren, se unë mund t'i marr lekët dhe t'i çoj për bamirësi. 80.000 euro nuk është një shifër që të ndryshon jetën. Le të themi që ne të dy nuk kemi të njëjtin standard jetese. Me standardin e jetesës që kam unë, 80.000 euro janë shumë pak. Nëse merr si ta ngërdhik, merre, tha Olta.